Në përpjekjet këngulëse të Serbisë për të shmangur realizimit të marrëveshjes së Brukselit, ishte nxitur lista serbe që do bojkotojnë institucionet. Lista serbe më 19 maj 2003 ishte mobilizuar e tëra dhe kishte përballur njësi speciale serbe të painformuara me trupat e KFOR-it, duke e shndërruar Leposavicin në arin tragjikomike të lloj të vet, që do përfundonte me plagosin e mbi 90 ushtarëve të KFOR-it, dy prej të cilëve më vonë do t'ju amputoheshin gjymtyrët. Të inspiruar nga heshtja perëndimore, falangat shovene serbe do të përshpejtonin këtë aksion, duke gulmuar me aksionin që i ngjante marshit rus në Krime. Në 24 shtator 2003 do të pozicionoheshin në manastirin e Banjskës, i njohur si qendër e pelegrinazhit ortodoks. Lajmet e fundit, titujt dhe sidomos paralajmërimi i presidentit Frank, lidhur me konsekuencat përpara që do të jetë përgjegjëse për dështimin e marrëveshjes së Brukselit, u përsëritën gjatë javës që lan pas disa herë, jo vetëm në emisionet qendrore të televizioneve, por edhe në debatet e shumta televizive. Shumë gjëra kanë ndodhur në Kosovë dhe rreth saj gjatë këtij viti, por esencialisht në Paris, në Berlin apo ndonjë qendër tjetër vendimarrëse në Europë, fare pak ka ndryshuar në raport me gjykimin e Serbisë përgjegjëse dështimit të kësaj marrëveshje. Madje edhe pas një viti të veprimit të plogësh të diplomacisë europiane, europerëndimorëve duket se u mungon empatia për të kuptuar me të vërtetë dimensionin komplekse të kësaj qendrese serbe dhe për t'i komunikuar ato me ndershmëri. Prandaj Serbia ka bojkotuar dhe vazhdon ta bojkotojë marrëveshjen e Brukselit.